Vulosja përfundimtare e emrave që kandidojnë për të siguruar kryesimin e demokratëve ka bërë që kandidatët të fillojnë të shpalosin platformat e tyre për zgjedhjet e 13 qershorit. Në prononcimin e tij për media, Fatbarth Kadilli ka prezantuar platformën e ideve, të cilat pretendon ta shpallin fitues, duke filluar që nga ndryshimi në ndarjen territoriale, në kodin zgjedhor, rishikim të organeve drejtuese e deri në forcimin e demokracisë direkte me referendum. Pyetjes nëse do të largonte Sali Berishën nga Partia Demokratike në rast se zgjidhet kryetari i kësaj force politike, Kadilli u përgjigj duke cilësuar Berishën institucion më vete. Unë flas për një PD të hapur dhe të bashkuar. Nuk ka një PD që përjashton. Zoti Berisha është institucion. Nuk është antar i thjesht i partisë, nuk është deputet i thjesht. Flasim për një institucion. Është vetë Zoti Berisha që e vendos distancën e shëndetshme mes institucionit Berisha dhe institucionit PD. Në fjalën e tij, Fatbarth Kadilli u shpreh se nuk shikon asnjë rival tjetër veç Bashës. Sipas tij, kandidatët e tjerë synojnë të zënë vendin e dytë në parti, duke mos ofruar asnjë ide apo program të ri. Tre kandidatët nuk do zgjidhin askënd sepse nuk kanë asnjë propozim të ri. Jemi përsëri në të njëjtën kënet. Riprodhojmë vetveten brenda mureve të kësaj ndërtese, brenda bizneseve të majme apo brenda akademizmit politik. Përveç meje dhe Zotit Basha, të tjerët mund të luajnë për numër 2. Zoti Basha nuk besoi se do të jetë numër 2 dhe unë nuk luaj për numër 2. Në zgjedhjet e brendshme partiake të Partisë Demokratike, Kadilli synon të sjellë një parti të hapur dhe të bashkuar, e cila do të jetë më shumë sekretari, gjë që sipas tij do të mund të arrihet vetëm me largimin e Lulzim Bashës.